Ndërsa turizmi gjatë muajve të verës u kushtëzua nga pandemia e koronavirusit, pikpyetje të shumë të ngrihen lidhur me turizmin dimëror. Në një intervistë të dhënë për Vision Plus, Ministri i Turizmit Blendi Klosi thotë se qeveria është duke punuar në tre drejtime, me qëllim për t'i ardhur në ndim strukturave hoteliere. Të vazhdojmë të mbajmë aleancën dhe dakordsin me strukturat hoteliere që të përgatiten për këtë situatë. E dyta, të kemi mundësin që të ndimojmë të gjithë strukturat hoteliere me fondin e garancis që ka afruar do të lehtësoj shumë marrën e kredive për turizmin shqiptar dhe kjo është një arritje e madhe që kemi dakordsuar tashmë me Bankën për Zhvillim Evropian. Dhe e treta, shumë e rëndësishme është që të vazhdojmë të trajtojmë turizmin si një ur të fort lidhse ndërmjet anëve të ndryshme. Për ministrin Klosi, paketa e përbashkët turistike me Kosovën do të jetë një tjetër hap pozitiv, por për operatorët turistik të zonës së Korçës, pritshmëritë e zhvillimit të një turizmi të mirë për këtë vit janë shumë të pakta, referuar edhe situatës së shkaktuar nga pandemia. Kosovar nuk vin shumë këtu se ata e kanë afërsisht klimën si neve, nuk kanë detë dhe janë prirur drejt bregdetit. Janë pushimet e kufizuara nga Covidi dhe pushimet nuk janë atë masë që kanë për vitet e tjera, që mund të bënin një javë në bregdet, një javë në vende malore, se edhe ekonomia ka rënë. Pjesa e mbylljes dhe lejimi brenda është me reduktime, më shumë se gjysmë kapaciteti, frikë nga njerëzit për të qëndruar brenda akoma, që që dhe kjo besa se do penalizoj këtë. Pronarët e hoteleve, restoranteve e bujtinave thonë se nëse rikthehen masat kufizuese, atëherë situata do të bëhet edhe më e vështirë.